Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka rikonfirmuar qëndrimin e opozitës mbi zgjidhjen e krizës politike në vend, duke kushtëzuar kërkesën e opozitës në hetimin e materialeve zgjedhore, ku shembulli më i ekspozuar mbi vjedhjen e votave në zgjedhjet e 28 qershorit të kaluar është zona e Rushdies. Rama ka thënë se politika e mazhorancës është pengi të kaluarës, ndërkohë që opozita ka si synim zhvillimin dhe integrimin e vendit me objektivitet. Veçanërisht në këtë periudhë pas zgjedhjeve të grabitura të 28 qershorit dhe kutive të mbyllura për të fshehur grabitjen, është një peng mes dy botësh. Dy vizionesh dhe filozofish kretë ndryshme për botën, për adheun, për njerëzit, për problemet. Dhe është peng pikërisht sepse vizioni dhe filozofia që mishron botaj atyre që sot e sundojnë Shqipërinë i përket shkuarës dhe e mban politikën dhe vendin peng me mjedet. Kryetari i Partisë Socialiste ka shpjeguar pikat kryesore të mocionit për debat mbi opinionin e Bashkimit Evropian, mbi statusin e vendit kandidat të dorëzuar të mërkurën në kuvend. Rama theksoi se mocioni për debat dhe projekt rezoluta e Partisë Socialiste është shansi i vetëm që Shqipëria të ndërtohet sipas Evropës në të gjitha sektorët jetik të vendit dhe të shkëputet nga pengu i politikës së vjetër zvarritse. Dhe ky mocion është një përpjekje për ta vënë në lëvizje procesin politik dhe padyshim përfshin përgjegjësinë e kuvendit ku sigurisht një pjesë të rëndësishme ka përgjegjësia e kryetarës kuvendit, por është shumë më i gjerë se kaq. Kreu i opozitës qaroi me detaje përmbajtjen dhe arsyet e mocionit të dorëzuar në kuvendin e Shqipërisë, ku kërkohet angazhimi i palëve për zgjidhjen e krizës politike, nisja e punës së përbashkët për kuadrin zgjedhor, përgjegjësia e parlamentit, pavarësia kushtetuese dhe financiare e sistemit të drejtësisë dhe krimi i organizuar. Sipas kryetarit të Partisë Socialiste, çështja e pronës duhet të zgjidhet përfundimisht dhe për këtë opozita propozon hartimin e një plani kombëtar në mënyrë që të ndalet gllabërimi masiv që po i bëhet pronës në të gjithë Shqipërinë. Liria e medias për kryetarin e socialistëve po cënohet ditë për ditë nga presioni i qeverisjes ndaj mediave kritike. Liria e medias kërkohen hapa urgjent për të shpëtuar median nga humbja përfundimtare e lirisë, e cila sot është e kërcënuar nga presioni i paras pushtetit dhe i pushtetit paras. Të ndalojmë presionin politik dhe financiar mbi operatorët e tregut mediatik, duke dhënë fund atyre që opinioni i Komisionit Evropian i konsideron qoba disproporcionale dhe selektive. Edi Rama ka deklaruar se opozita mund të kërkojë mocionin e mosbesimit për kryetaren e parlamentit në çdo kohë, por çdo nisëm e Partisë Socialiste ndjek një virë rëndësie për interesin publik.